E dërgoj bashorti në gojën e ujkut me duart e saj, partnerja Endrikut flet për prezencën e Sarës në Big Brother, ja çfar ka për të thënë, edhe shoqja e ngushtë e Kiarës kapet keq me Sarën. Hyrja Endrik bebës në Big Brother VIP u shoqërua me shumë bujë, kjo pasi këngëtari ka pasur një histori dashurie me Sara Gjordenin. Pas dramës e krijuar në rrjet ka reaguar bashortja Endrik bebës. Tlia shprehet se Endriku ka shumë për të treguar dhe ka qenë vetë ajo shtysa që të futej në Big Brother, teksa tha që në ditën e parë që njoh jeta ime mori shumë gjyra. Çdo njeri që e njeh di se sa shumë ti ke treguar dhe kjo është arsyeja dhe shtysa ime më e madhe që të bësh pjesë e kësaj eksperiencë, që në momentin që hyre në jetën time ishe për mua në çdo hap. Ndaj sot është dita ime, me ty gjithmonë, krenare për atë që je, ka shkruar partnerja ti duke e mbështetur Endrikun e duke lënë edhe një mesazh për ngacmimet që i bënë për Sarën. Ai e di te për mirë rrugën që ka zgjedhur dhe unë kam besim të verbër të ai. Njerëzit kanë qejf të shohin gjërat më të komplikuara se janë, por Endriku është një njeri që dita e ecë drejt, përfundoi bashortja e ti. Ndërkaq që për Sarën një koment tepër negativ e ka dhënë dhe shoqja e ngushtë e Kiara Titos, Liesa Haxhi Aslani. Lidhja dashurisë me distyre shumë kujt prej personazheve publiku duket falso, e duket se kjo është edhe rasti e shoqjes së ngushtë e Kiarës, e cila u përfshi në një mendim për çiftin më të ri në Big Brother, teksa shumë kush e ka krahasuar me Luizin e Kiarës. Tepër sinqert, Liesa në rrëfimin e saj për lidhjen ka treguar se shoqja e ngushtë Kiara nuk ka asnjë lidhje me këtë lidhje që sipas saj i duket tepër falso, teksa shkruan mos i besoni asaj, bardhja është më i sinqert, ka dhënë mendimin për çiftin e parë në Big Brother.